niveli pari financimit... Ky spot është një ftesë për të rritë e Prizrenit, të cilët janë të interesuar për inovacione. E ata që kanë ide të kësaj fushë mund t'i bëjnë realitet ato. Pos kësaj, edhe do t'i prezentojnë në parkun për inovacion që së shpejti do të bëhet në këtë qytet. Nga data 1 janar 2019 do të transferohet në park të inovacionit dhe trajnimeve, i cili do t'jetë park gjermano-kosovar. Beçaj tha se Kosova do t'ja shohajrin këti parku pasi do të shtoj konkurrueshmërinë. Në ngjarjen Think Future, Prizren për promovimin e programit për financimin e organizatave joqeveritare dhe parkut të inovacionit dhe trajnimit në Prizren, ishte edhe kryetari PDK-s dhe i kuvendit i cili bëri një premtim të madh kur pos dyfishimit të fondeve për këtë lëmi, tha dhe diçka tjetër. Do ta kemi edhe Universitetin e Teknologjisë së Informacionit. Të rinjt u inkurajuan për të bërë projekte inovative edhe nga të tjerët. Një fuqizaj se cilit prej josh, që nëse jeni duke mëndu një ide ose ende nuk një arrit me kristalizu të nga bashkoni këtë vikend në ngjarjen më të madhe, jo formale, që quhet DokuTech. Inovacioni dhe ndërmarrësia po shihen si mundësi të mira për zhvillim ekonomik të vendit.